Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se po takohemi në emisionin e pasdites në Radio Televizionin e Kosovës, është ky IMAZHI. Në pjesën e parë do të flasim pashmangshëm për zhvillimet e fundit që ndodhen këto ditë në Kosovë, nisur nga arrestimi i Marko Gjuriqit deri te largimi i listës serbe nga Kosova, nga qeveria e Kosovës, tubimi i sotëm i serbëve në veritë e Mitrovicës dhe ultimatumet që japin ata për institucionet e Kosovës. Si do të veprojë Lidhja Demokratike e Kosovës karshi këtyre zhvillimeve? A mund që në ndonjë formë ajo të jetë pjesë e qeverisë? Dhe si do të veprojë qeveria karshi këtyre zhvillimeve? Do të flasim në studio me nënkryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zotin Lutfi Aziri. Mirëseve, zoti Aziri. Mirëdita, mirë se u gjet. Dhe zëvendësministrin e punëve të jashtme të Kosovës, zyrtari i Aleancës për Perëndimërinë e Kosovës, zotin Anton Berisha. Mirëseve. Mirë se u gjet. Zoti Aziri, e nisim me ju sepse debati i madh po sillet rreth jush. Kur po them rreth jush, po them Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kishim dje reagime të ndryshme, kishim edhe një komunikat zyrtare të partisë tuaj, por edhe të zyrtarëve të tjerë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Si do të veproni saktësisht karshi kësaj situate? Faleminderit, ne kemi thënë edhe dje, realisht. Deklarata jonë ka 3 parime themelore që kemi vendosur. E para është konsistenca politike, që në kupton ne kemi vazhdu me qenë opozit. Jemi partia më e madhe në Kosovë, jo vetëm pas pasojeve që vetëvendosja dhe ndarja e tyre shkaktoi, po jemi si pasojë rezultatit zgjedhor të zgjedhjeve lokale. Dhe duke qenë të përgjithshëm me këtë situatë, ne do të vazhdojmë me qenë opozit. Këtë parim. E dyta është që ne do të vazhdojmë me mos me leju më rënu Republika, që në kupton do të sigurojmë një lloj stabilitetit qeverisës përkundër mungesës madhe të shtetës politike që qeveria sot e ka në parlament, duke mos leju që dhe lista serbe të jetë faktor i destabilitetit. Aja që ndodhi dje është ngjarje e cila ka shkaktuar situatë re në Kosovë, situatë re politike. Shpresojmë shumë që të mos shkaktoj krizë politike, po situata, domosdoshmërisht situata re politike është shkaktuar dhe ne nuk do të lejojmë në asnjë mënyrë që të shkakton destabilizim. Nuk lejojmë që Republika morë na përkam për agenda politike të Beogradit, në veçanti, dhe si pasojë ne këtë lloj stabiliteti, le të themi, sigurojmë për këtë fazë, në mënyrë që mos me leju Beogradi zyrtar me qenë kanali destabilizimit situatës në Kosovë, çfarë ka qenë, edhe çfarë ka tendencë, dhe çfarë presidenti i Serbisë dje doli me fytyrë të vërtetë. Ai policinë e Kosovës e kualifikoi si terrorist, miqtë e Kosovës, ndërkombëtarët në Kosovë i kualifikoi si bandit. Domethënë praktikisht ai fytyra e vërtetë e tij ishte që u përkthy në faktor destabiliteti. S'është hera parë që e tregon këtë fytyrë? Është hera parë. Presidenti në kapacitet të reja është hera parë, sepse u shiten në Bruxelles dhe në Washington si faktor stabiliteti, edhe në Berlin. 3 qendra politike, Vučić është figurë e stabilitetit. Si lider i partisë tij dhe si presidenti i Republikës së Serbisë, po shitet si figurë stabiliteti. Burim stabiliteti në Ballkan Perëndimor. Praktikisht mu me thënë që pas Zajevit në Maqedoni ai tash mujve të fundit ka mbetë si i tillë, por është ka nxirrë si burim i stabilitetit. Dje u tregu qartë që nuk është i tillë, ose par dje, për ne ka qenë gjithmonë e qartë që ai nuk është i tillë, por definitivisht në raport me këtë situatë u tregu shumë qartë. Aja që ka ndodhur në Mitrovic është do t'i kthejmë pak më vonë kësaj çështje, sepse dua t'jap për fillim fjalën edhe zëvendësministrit. Këto çfarë i tha zoti Aziri, nënkryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, i kanë thënë në një farë formë edhe dje Lidhja Demokratike e Kosovës në komunikatën e saj. Por sot kemi reagime të tjera. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s në një farë, nuk di nëse e ka thënë për ironi apo është një fushat tjetër, është partia e parë, do të së shpejti mund të marrim qeverisin. Çfarë thon këto për ju zoti Berisha dhe për qeverinë? Po, ashtu si kam thonë edhe dje, deklarata e Lidhjes Demokratike është në konsistencën e historisë e Lidhjes Demokratike si partia e parë, partia e traditës dhe partia shtetformuese. Dhe në pikat që kanë bëjnë me shtetin, Lidhja Demokratike edhe në kaluarën ka bërë këtë ndarje politike.
Në anën tjetër, vetë ripërsëritja e kësaj deklarate nga ana nënkryetarit saj tregon këtë konsistencë dhe ne nuk guxojmë t'i lejojmë vetës si shqiptar, si shumicë e popullatës që edhe në Kushtetutën e Kosovës shteti është i definuar si i qytetarëve shqiptar, si shumicë dhe pakicave, dhe ne përsëris nuk mund të lejojmë pakicat cila do qoftë ajo, qoftë serbe, qoftë pakicat tjera që përbëjnë vetëm 10% të përcaktojnë agendat, si tha zoti Azir, agendat politike dhe fatin e shtetit tonë. Ajo është detyrë e jonë e përbashkët ne për të tash duhet bëhet dallimin mes deklaratës politike të lidhjes demokratike dhe deklaratave të qeveritarëve ose deputetëve në këtë rast. Domethënë, për çështje të qeverisë, për çështje të koalicioneve, të marrëveshjeve politike, nuk janë deputetët, as nuk janë qeveritarët ata që përcaktojnë, po janë forumet e partisë, organet e partisë dhe lidhja demokratike dhe aleanca, secila prej tyre ka kryesin, ka këshillin e përgjithshëm që marrin vendime dhe këto deklarata tjera janë individuale dhe pikpamje pak a shumë personale. Janë pikpamje pak a shumë personale, por këto a mund të na çojnë në një zhvillim tjetër, sepse tash kemi deklarime se ne nuk do ta lejojmë listën serbe që të jetë determinuese ose përcaktuese për zhvillimet. Nuk ka të bëjë kjo me listën serbe. Dëgjoni, sepse kauza që nga dje në Mitrovicë dhe Mitrovicën pjesën e veriore, në veçanti Beograd, është ka ndërtohet që shqiptarët po barikadohen në kauzë kundër serbëve, nuk qëndron. Juve, si gazetar, ju iki vëmendja sepse unë e përmenda vetëm një parim komunikat. Më ndërpret me thonë dhe dy parime tjera që LDK-ja ka vendosur këtë komunikat. E që zoti zavendës ministër Antoni jashtëzakonisht miri ka kapë dhe u përgjigj në këtë raport. Konsistenca jonë në politikë ka të bëjë me rujt institucionet dhe me rujt Republikën, duke qenë opozit ma madhe së në kuvend, dhe opozita ma madhe në kuvend shkakton procese politike. Ne shkaktojmë stabilitet politik. Jo për inati të atyre, po për hatër të vendit, për hatër të Kosovës. Jo për inati zotit Haredinaj që është kryeministër sot, ose kushdo që është në institucione. Se për zotin Kadri Veseli, sa meriton ai me moj stabilitet politik, nesër e shku vendin në zgjedhje. Sepse në raport me LDK-n është tregu i paqëndrueshëm, jo konsistent. Dhe në pabesi ka organizuar mocion. Lista sërbe, këta njerëz që janë sot, problemi i Kosovës, janë nënshkrues të mocionit kundër qeverisë LDK-s. Apo jo? Kush i ka sjell ata njerëz në mocion mosbesimi? Zoti Kadri Veseli. Personalisht, ai është përgjegjës, sa është kryetari i PDK-s. Ne e bojmë për Republikën tonë, ka rastis ose ka qëllon vend, zote Ramosh Haredinaj, me cilën na kemë provoj qeverisje. 3 vjet të gjysmë. Edhe ne jemi në këtë raport jashtëzakonisht qartë. Nuk ka të bëjë me raporte politike vetëm partijake, ka të bëjë edhe raporte besimi. LDK-ja është konsistente me rujt e Republikën, me rujt shtetin, me rujt stabilitetin, derisa ne kalojmë, por jo me ndërtu kaos të rrajshme, sepse mos bënin hendek të asaj që Beogradi po thirë sot. Që zoti Rakić e ka pas titullin e deklaratës, që ne po të rheqimi sepse shqiptarë do të bëhet bashkë kundër neve. Jo, e drejt kushtetuese e minoriteteve, në veçanti sërbëve, është me qenë në qeveri dhe do të me qenë qeveri. A ka emnin Rakić, a ka emnin Petković, a ka emnin mbi emnin tjetër, nuk ka më rëndësi. Ata kanë drejt kushtetuese dhe qeveria e Kosovës nuk është e plot nëse nuk i ka minoritetet mrena. Mungesa atyre është mungesë kushtetuese. Po çfarë nëse ata refuzojnë? Ata refuzojnë problemi tyre. Praktikisht qeveria do të me siguru një minimum stabiliteti politik, maksimumin e stabilitetit nga dje LDK-ja ka ofru si opozit, që mos mundi të rrezikum në proces. Aja që quhet daily business në kuvend të Republikës, qeveria nuk ka nevojë mundi e rrezikume, sepse grupi jonë parlamentar është unik. Zoti Abdullah Hoti edhe deputet tjerë, Bengashi dje nga Mitrovica ka deklaru në vijën e njëjtë politike, edhe kena edhe deputet tjerë,
që ne jemi unik në këtë drejtim, ne nuk kemi asë një tendencë, asë një agendë të fshehur politike. Ne jemi të hapur, ne dëshirojmë e kalu këtë situatë re, shpresojnë që mos jetë krizë, po situatë re politike, a reflektojnë lista sërbska, a nuk reflektojnë problemit tyre. Ne jemi të vetëdijshëm që sërbët nën diktat të Beogradit kanë me vazhdu me prodhu problem, sidomos këtë fazë që po kalon Kosova, problemi i perspektivës së ballkonit perëndimor në BE, që i bjen. Serbia ka agendën e vetë, Kosova ka agendën e vetë, Shqipnia ka të vetën. Është një agendë krejt e re e prodhuar, kështu që duhet mu zgjidh problemet e mëdha. Në këtë rrafsh, Beogradi po bën lojën e vet, ne jemi në funksion të realizimit stabilitet politikë, mendoj shumë që përballohet, por është situatë e ndihshme, ne apelojmë për qetësi, racionalitet, nuk ka vend për arrogancë, nuk ka vend për muskuj, as për selfie që ka ndodhur fatkeqësisht. Policia ka kryer punën në mënyrën më mirë të mundshme. Po e tepërt është ajo që rrjetet sociale kanë tregu. Është tregim i tepërt i forcës. Është arrogancë, ne me dalë, me bë selfie dhe me bë situata që shqiptarët e quajnë imazhet këqija. Reagime momentesh, emocionesh. Ska emocione në institucione. Ne kemi pak në traditë. Aja që thuhet shqiptarët e djekin jargonin për një plesht. Nuk kemi nevojë me djek jargonin për një plesht. Fundi aja që Marko Gjuriqi përfaqëson qeverinë e Serbisë është substruktura e fundit qeverisë në vendimore. Nuk kemi nevojë me bë përfar situate dhe skena që ka ndodhur një arrestim i cili është bën përputhje me ligjin. Po, një zyrtarit profilit tult. Në kontekstin që e marrë na... Zavend që Ministri i Kosovës ka qenë krahun e djathtë, gjithë ministrat e qeverisë Kosovës kanë qenë në sallë, gjithë kryetarët e komunave kanë qenë në sallë, dhe gjithë vendimarrësit serbë në Kosovë kanë qenë në sallë. Është arrestuar njëri në strukturë me nivelin më të ulët, qeverisës që mundet me pas, por që është kvalifikuar ilegal në Republikën e Kosovës, ka ofendu Republikën tonë, ka ofendu institucionet e Kosovës, një ditë para se marrë në Kosovë, na ka bërë nervoz pak a shumë politikën e Kosovës, ka hyrë me arrogancë Kosovë, me arrogancë ka dalë. Duke se koqa shumë, jo pak, koqa shumë ka bërë nervoz, sepse u pa se si u deportuan nga Kosova. Zoti Berisha, në qoftë se i referohemi edhe deklarimeve të grupit e deputetëve të pavarur të Kuvendit të Kosovës, edhe të Lidhjes Demokratike të Kosovës, atëherë i bie që qeveria nuk mund të shqetësohet se mund të ketë krizë për numra, po flas kështu për çështje nacionale dorë në zemër, kështu është thënë që nuk do të prodhohet krizë. Po shikoni, unë edhe mbrëmë kam thënë edhe e marr shtypi një pjesë e tyre në mënyrë shumë të gabueshme. Çështje e subjektit politik, në këtë rast Lidhjes Demokratike, është që se në çfarë forme do të jep përkrahjen e qeverisë. Ne nuk mund të kërkojmë, tash po flasim nga pozita e zyrtarit partijak, hyrjen ose mos hyrjen në qeveri, sepse ajo është çështje e organeve të saj. Por në minimumin dhe në situatën e re politike, për mos më shku drejt krizës, Lidhja Demokratike ka bërë qartë qëndrimin vetë që nuk do të lejon, sepse ajo është e vetëdijshme, ashtu sikur se jemi gjithë ne që kemi edhe pak përvojë, që Serbia do të krijojë një vakum këtu. Dhe në kuadër këtij vakumit zën hapësinë për të marrë vendimet një anshme në një situatë jo stabile, jo qeverisëse, nuk është në pyetje këtu qeveria, është në pyetje qeverisja vendit. Dhe në qoftë se ne bashkohemi jo kundër serbëve, siç po duan të propagandojnë, por bashkohemi në mbrojtjen e institucioneve të shtetit dhe në funksionimin e plotë të saj, hapësira e tyre për aktet njëanshme zvoglohet dhe përsëris as sërt lokal nuk marrin shumë zemër atër me marrë akte njëanshme. Në një situatë jo stabile, ata mujnë me retoriken e tyre, shqiptarët për në rrenë, shqiptarët kështu, shqiptarët ashtu, nuk din të organizohen, nuk ka shtet, nuk funksionojnë organet, policia, si që theksoja, është terroriste, këta janë terrorista, etjera, një propagandë e dëgjume me vite që për fat keq u përsërit edhe në kapacitetin si presidentit Vučić, dhe mendoj që kjo për ne është shumë e rëndësi,
për shkak se edhe pajtohem plotësisht me zotin Aziri, imazhet që kemi qenë në atë ditë kanë qenë imazhe dëmtuese për ne. Ne kem arrestu konform procedurës. Për cilën pjesë të imazheve po flisin zoti Berisha? Imazhet për cilës së një zyrtarit profilit tult, i cili në procedura ligjore ka mund të jetë shumë më pak publik, dhe ne si institucione nuk është të thonë që të them ashtu hierarkia e shtetit merret me një zyrtar të profilit aq të ulët. Do të thotë ne si Ministri e Jashtme kemi procedurë normale të komunikimit me ambasadat tona, me Serbinë bazë të marrëveshjes së Brukselit kemi zyrat ndërlidhëse janë me marrëveshje në kuadër të komunikimit, janë edhe zyrtarët evropian, ata kanë qenë të informuar që nuk ka leje ky përkundër marrëveshjes që i kanë nënshkruar vetë Serbia, përkundër komunikimit që institucionet e Kosovës nuk i kanë dhënë leje, ky në mënyrë arrogante, duke mos respektuar marrëveshjen e Brukselit që është vetë nënshkruese Serbia dhe kushtetutën e Kosovës ka hyrë në mënyrë ilegale. Dhe ky ka qenë një proces i pastër, ligjor në burgosjen e tij. Do t'i kthejmë pas pak këtij debatit se çfarë imazhe kemi dërguar, sepse sot ka kërkesa nga lista serbe pikërisht për këto imazhe që të bën veprime të reja karshi atyre zhvillimeve. Por zoti Aziri duhet të pyes diçka. A ka ndonjë mundësi që ta sqarojmë që Lidhja Demokratike e Kosovës, përveç kësaj përkrajes që e përmendet për hir të shtetit dhe Republikës, të bëhet pjesë e qeverisë Haradinaj? Në fakt, para se të marr përgjigjen, shikues nderuar, kjo është edhe pyetja që kemi parashtruar sot në faqen tonë zyrtare në Facebook. E shihni edhe titullin e këtij emisioni: A mund LDK-ja të jetë pjesë e qeverisë? Këtu mund të përgjigjeni po dhe jo, dhe në fund të emisionit do t'ju japim rezultatin. Zoti Aziri. Më lejoni të them diçka. Si njeriu i cili për 72 orë ka qenë hetime nga policia e Serbisë me thes në kry. Unë personalisht, në 88-ën, kërë më arrestu, më kanë mojë 72 orë, në momentin që më kanë arrestu para familjes teme, edhe vajzës teme në atë kodë vetme, më është vendos thesi në kry 72 orë, hetimet e kom kalu me thes në kry në tretmane veçanta që veç policia e Serbisë i dhe me ndohë. Dje, policia ka kry punën në vetë, por ka qenë jo proporcional me forcën që e kemi një. Në raport me një zyrtar tonë. Këtë përmenda, ona që Beqiri Musliu e ka qujtë në njerën nga poemat e veta, mëse dje gergonin për një plesht. Tërheqja zvarë një zyrtarit, pa marrësisht çfarë niveli është, duket popullore, duket populiste, ose çfarë do që natyre të qoftë, po është pasqyra pushtetit. është pasqyra pushtetit. Unë e kam bjetu, se ka qenë gjendje lufte, e kam bjetu edhe timet, edhe luftën, edhe sot jam gjallë këtu ku jam, edhe për herë të parë publikisht për përmendë këtë situatë. Por askush prej neve që e kemë provu, as një burgosën politik në Kosovë, as një njeri që ka kalun tretman të tillë, kur e shef statat e tilla, nuk e pëlqen mënyrën e tillë të trajtimit. Ai njeri i cili duhet trajtohet konform ligjit, nuk është dashur një publicitet i tillë, një veprim i tillë, një njeriu që ju e quani shumë i nivelit të në se policia speciale, policia speciale. Edhe mund ka arrestu policia speciale e Serbisë. Unë e di veprimet se policia e rregullt dallon nga veprimet e policisë speciale. Policia speciale është e autorizuar edhe specializuar për veprime të tilla, por skena në rrugë, kur policia i thirë kamerat, i thirë gazetarët, na qesin imazh të keq neve në Bruxelles dhe në Washington, sepse ka njerëz specializuar në qeveri që mirë vetëm me PR. Kur polici i njësi speciali thot gazetarëve e janë kamerat me sajtë ju gazetarët, do ma praktikisht e jep një farë skenari, kësaj qeverie, edhe aja është edhe ma keqe, sepse broritjet edhe thirret edhe fyret i gjasojnë një shkalla ma keq. Sepse lejimi i grumbullimit njerëzve në rrugë për me aplaudu edhe me bërtit është imazh edhe më i rënd, po nuk është sot koha me diskutu sepse ende arrestimi është popullor. Ti kthehemi çështjes për të çështja e dytë, kur e përmendëm në deklaratën e LDK-s, ne kemi thënë konsistenca politike ka të bëjë me rolin tonë opozitar. Ne jemi partia më e madhe opozitare. Partia më e madhe opozitare ose e rrezon kryeministrin ose e rrezon presidentin. Që na kemi thonë, ne jemi konsistent në rolin tonë opozitar.
Ne nuk kemi thonë që jemi konsistent. Po ju pyes, deklarata, nëse lexo drejt, deklarata shumë. Ne jemi konsistent në këto. Në ndë, kemi thonë që nuk lejem që agendat e Serbisë, listës sërbe dhe agendat e huaja merrën në Republikën, edhe nën tre parimit të deklaratës është që ne garantojmë votues dhe qytetarët e Kosovës që ne do të sillemi me racionalitet politik karshi kësaj situate, duke mos kërku bëmi pjesë e qeverisë. Dhe një deklaratë më vonshme është që LDK-ja në pushtet vetëm nëpërmjet procesit zgjedhor. Nëse e merr ti e përkthen deklaratën e parë dhe e dytë ka konsistencë. Nuk ka shkundërshim. Zoti Hoti si kryetar i grupit parlamentar, ose nënkretarët e LDK-s, të tre ne që jemi, ose sekretari i përgjithshëm, edhe Arben Gashi dje që ka folja me LDK-s. Këta janë 3-4 emra që dje janë deklaru, dhe gjitha deklaratat janë konsistente. Vetëm ata që dojnë me pa LDK një rol destruktiv karshi qeverisë, mund me përkthyer ndryshe. Na nuk kemi pamjet për cilat biseduam pak më herët. Nuk kemi në asnjë mënyrë destruktive kjo. Kjo pamja, po mira që pa thes në kry. Sepse policia speciale ka mund me bo edhe veprime ma të mëdhaja, përkundër kësaj situatë që përmenit. Praktikisht, kemi të bojmë me një autoritet të emënum në Serbi, i cili ka hyrë në ilegale, është deportume, si pas ligjit, venit, por situatat e tilla nuk i bojnë nërë shtetit Kosovës, as neve si politik, por aja që thuhet në popull, shteti i punë të veta, kështu që... A i ka ditur shteti punë të veta në këtë rast, zoti Berisha? Shteti ka ditur punë të veta dhe ka kryer detyrën në përputhshmëri me ligjin gjitha procedurat, por pastaj është në institucionin e policisë, me pas se cilat procedura ose në cilat raste janë të i kalu ose janë marrë veprimet të quaj ashtu të panevojshme, dhe organet e drejtësisë duhet të shqyrtojnë rastin e procedurave, do më thonë, si pas menimit tim, a është dash procedurat kryet në Mitrovica, apo të vijet në Prishtinë, bëtë gjithë kjo rrugë dhe gjithë kjo prezentim në publik. Do më thonë, organet, ato duhet të japin një sqarim të pastër të asaj procedure, sepse e tha dhe zoti Aziri, e lexova edhe në Guardian edhe në shtypin botnor, që ka pas një përshkrim të saktë edhe prej shtypit botnor, që ka shkel, do më thonë zyrtari sërb ka shkel, por edhe reagimi ynë ka qenë jo proporcional në rastet caktume, e ajo na dëmton si politik, si mas, si popull, për shkak të imazhit që ne jem në kërkim të proceseve integruese evropiane dhe atje janë standarde, do më thonë procedurat ligjore, pa pas nevojë të kem si që tha zoti Aziri, aplaudime që i përngjajnë ma shumë skenave të lindjes mesme dhe të vendeve që nuk në lidha asgjë me to. Si kultur e cila i aplaudon dhunës ose aktit dhunësh, pavarësisht në qoftë se ajo është edhe institucioni shtetëror. Ti kthehemi edhe njerë çështjes për cilën e pyeta edhe zotin Aziri. Zoti Berisha, është prodhuar një situatë e re, por a mund të presim prodhim krize, sepse kjo është dilema të cilën e ngriti dhe zoti Aziri. Kemi situatë të re, por nuk dile se mund të kemi krizë. Si do të arrini të funksionojë si qeveri në qoftë se lista sërbe nuk do të kthehet në qeverinë e Kosovës dhe do të keni këtë opozitë kaq të madhe në kuvend? Po, me rëndësishme unë kam thonë që ne nuk guxojmë të lejojmë, pavarësisht se sërbët dhe komunitetet tjera janë pjesë e shoqënisë, pjesë e jetës tonë, banor të shteti, por ata edhe me kushtetut janë jo vetëm të barabartë, por kanë diskriminim pozitiv, por ata nuk mund të jenë përcaktues të fatit të shtetit dhe dëshirave tyre ose nga ndikimit prej Beogradit me përcaktu agjendën e shtetit tonë. Dhe është në përgjithësinë e qeverisë të jetë konstruktive, të jetë racionale dhe ashtu sikur opozita në këtë rast Lidhja Demokratike i ka ofruar qeverisë stabilitet për të kaluar situatën, ajo në njëjtën kohë t'i përgjigjet jo si keqpërdorim i ofertës, por të jetë konstruktive në gjitha temat që kanë të bëjnë me qeverisjen e vendit, për mos me lënë asnjë hapësirë që agjendat e huaja në këtë situatë të rrështimeve në Ballkan dhe të situatës së re krijuar mes
perëndimit dhe Rusisë në këto, se nuk është që i bie që duhet ketë një dakordim paraprak për tema të rëndësishme, po quajmë kështu, me subjekte? Absolutisht, dhe ajo është përgjithësi e jona, ne nuk jemi këtu vetëm për të qenë zëvendësministër, ose zotja Ziri është zgjedhur kryetar i Gjilanit në bazë të lidhjes demokratike, po ky nuk është kryetari i lidhjes demokratike, atje është kryetari i gjithë qytetarëve të Gjilanit dhe përfaqëson interesin e çdo qytetari. Dhe qeveria duhet përfaqësojë interesin e çdo qytetari dhe në situatat peshës politike çfarë ka LDK ose grupi pavarur ose tjetri, ti marr parasysh kërkesat e tyre të cilat janë në funksion që shteti të funksionojë dhe në këtë situatë mos ketë asnjë vakum, në mënyrë që ti pamundsojmë, vlerësisht mund të them, kundërshtarëve ose armiqve të pavarësisë Kosovës që të mos marrin terren në gabimet tona. Do t'i kthejmë deklaratës së parë të djeshme të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në një prej paragrafeve thotë se LDK-ja, po e parafrazoj qysh në fillim, ka qenë kundër formës se si është formuar kjo qeveri për shkak se është dashur që të pritet lista serbe të kthehet nga Beogradi për të votuar qeverinë e Kosovës. A është ky rasti edhe bazuar në deklarimet e tjera që defaktorizohet, po e themi kështu, instrumentalizimi që po ja bën Beogradi listës serbe në Kosovë? Një situatë e re që ka qenë e krijuar me themelimin e qeverisë Haredinaj 2. Ka pas bëjë që qeveria është ndërtuar mbi bazë të pjesëmarrësve të listës serbe në krijimin e 61 deputetëve si shumicë parlamentare, sepse lista serbe ka drejt kushtetuese serbët me pjesëmarrjen e qeverisë. Praktikisht gjitha qeverit u dosh me prit listën serbe ose povratakun mas luftës, çdo që e kanë pas emërtimin e koalicioneve të tyre. Por ky rast i fundit i qeverisë Haredinaj 2 ka të bëjë që lista serbe ka qenë determinuese në krijimin e shumicës parlamentare. Dhe ne kemi të rek vërejtën atë kohë, që me vetë faktin që po bëhet determinuese në shumicë politike në kuvend, ata do t'i ngrehin vijat politike dhe qëllimet politike në interes tyre, që e tregun qartë me ligjin për demarkacion, nuk morën pjesë në proces, përkundër se ata ishin kundër, po mos pjesëmarrja e tyre na mundsoi që ne më bashku si shumicë politike në kuvend, ata 80 vota e kalun këtë proces. Në testin e dytë, u sprovon keq. Sot, me pas qeverinë detyrë dhe me pas qenë të egzaltuar nga dje, sot nuk është dashur më leju më mojt në ambientin e njëjtë takimi i mbajtën sot. Nuk ka lidhje pse ka dalë një logo e pa paralajmëruar ose jo zyrtare, jo formale. Po sot konsistenca politike nuk na kish leju prapë me toleru që njëjtit njerëz që dje janë pjesë e problemit, pa këtë zotin Gjurić, me mojt takim në njëjtin ambient dhe me kërcënu me ultimatum qeverinë e Kosovës. Policia duhet me qenë konsistencë në zbatimin e ligjit. Policia në këso rast merr urdhra. Policia nuk duhet me morë urdhra me zbatu ligjin. Pjas kujt. Për rastin që po flasim. Fatkeqësia jo në që policia pret urdhra. Policia e Kosovës nuk duhet me prit urdhra me zbatu ligjin. Nëse është takimi ilegal, nëse është takimi kundër kushtetues, nëse është hyrja ilegale, nuk e arreston vetëm serbin policia e Kosovës, edhe një Amerikan me hyrë ilegalisht me Serbisë, ose një kines policia e Kosovës arreston. Nuk do të me prit me i thonë, ashtu më thotë që merë veprim politik. Raport me Serbinë është e ndihshme, natyrisht. Edhe një Amerikan arrestohet në Amerikë në qoftë se shkel ligjin. Definitivisht. Sot është mojt të bim, me ultimatum, kundër qeverisë, që natyrisht ne kemi lexuar shumë drejt, nuk ka kundër qeverisë, kundër Kosovës. Është kundër Republikës tonë, është kundër Kosovës. Është paralajmërim për ndarje të brendshme, jo për ndarje territoriale. Ky paralajmërim është për ndarje të brendshme. Ne nuk duhet me toleru, nuk duhet me leju në asnjë mënyrë që ultimatumet e tilla në emër të legitimitetit të rrejshëm, dikush me qunë Prishtinë edhe Republikën tonë si diçka që mundet me ndodhë nesër ose pas nesër në Kosovë. Zoti Berisha, sepse kjo është pjesa e fundit për cilën kam menduar të flas në këtë emision, me
Zhvillimet e sotme në veritin e Mitrovicës, tubimi i zyrtarëve të listës serbe dhe të kryetarëve të komunave me shumicë serbe, por edhe qytetarëve të tjerë të cilët dhanë ultimatum, siç e tha zoti Aziri, që brenda 3 javësh, nëse nuk themelohet asociacioni nga qeveria e Kosovës, ata vetë do ta bëjnë atë një anshëm. Kanë kërkuar dorëheqjen e drejtorit të policisë dhe ministrit të punëve të brendshme të Kosovës për shkak të ngjarjeve. Fillimisht, a do duhet lejoj ky tubim, siç e ngrej çështjen zoti Aziri? Po, ne të fokusohemi pak kjo lista srpska dhe pala sërbe dhe pala ose shteti i Kosovës është involvuar në dialogun e Brukselit, në cilën marrëveshjet duhet të bëhen në bazë të kushtetutës së Kosovës dhe në bazë të ligjeve të Kosovës. Dhe çdo kërkesë e serbëve vendor të ndikuar qartës nga Beogradi, jashtë kësaj, nënkupton që ata nuk janë vetëm në mos respektim të kushtetutës Kosovës, po janë edhe në mos respektim të procesit të dialogut, i cili është një ndër kushtet që i është dhënë edhe Serbisë për të luajtur një rol konstruktiv në Kosovë. Prandaj, ma shumë se çështje policore, kjo politika kosovare, qeveria kosovare, Ministria e Punëve të Jashtme në mënyrë të veçantë, duhet jetë aktive në raport me Brukselin dhe me zyrtarë të lartë evropian për të qartësuar për të qartësuar se Serbia si mund të integrohet Serbia dhe si mund të ecë në kapituj, përderisa ajo jo vetëm që nuk respekton marrëveshjet, po edhe shtyn serbët vendor në veprime të jashtëligjshme. Unë mendoj që ky proces kërkon stabilitet qeverisës, ashtu siç tha zoti Aziri, dhe lidhja demokratike që është dhe ne të shkojmë pse jo dhe me një konsenzus në ato diskutimet të Brukselit, në cilën ne duhet për mendimin tim duhet të kemi ekipin më të fortë. Jo, nuk është të thonë që përfaqësuesit të saj të jenë ngushtë zyrtar kryeministrit apo asi, por përfaqësuesit më të fortë që kemi më me eksperiencë në mënyrë që t'i përballojmë ato diskutime në favor të Kosovës me argumentet tonë, sepse shpesh herë, për shembull për sektorin e energjisë dhe telekomit që unë kam qenë pjesë e saj, unë kam dëgjuar prej zyrtarëve evropian që ne nuk kemi argumentuar shumë pika dhe shumë marrëveshje ka pas lëshime. Kështu që duhet ne të fokusohemi dhe të i kalojmë dallimet politike për të mbetur të fokusuar në ruajtjen, siç tha Aziri, të Republikës. E qartë, por kërkoj për përgjigje konkrete. Ultimatumi për asociacionin, pra do duhet lejoj ky takim i sotëm, zoti Berisha? Nuk ka shantazh që pranojnë institucionet dhe në institucione stabile nuk mund të arrijnë, kjo është një provë. Une do të rezervohesha rreth ndalimeve me masa policore përderisa kërkesat janë politike, pavarësisht që ne nuk i përkrahim, por aty do të jem pak më kujdesshëm sepse siç e thamë edhe në fillim, çdo akt i dhunshëm, ndoshta edhe instrumentet shtetërore për natyrës janë dhunshme, mund të jetë një thik me dy tehë. Me pas qenë do kanë qeverisje, sot zoti Zavendës kryeministër nga komuniteti serb dhe ministrat pjesëmarrës në takim me xhurishin ishin shkarku. Ne kemi dëshminë që kemi shkarku zotin Marić, ministrin e pushtetit lokal, për shkak që ka qëndruar mbrapa zotit Gjorić në një hyrje ilegale në Kosovë. E para, e dyta, besoj që ministri i punëve të brendshme është i shkum, definitivisht, i ka ditën në mruma, sepse këtë situata prodhojnë viktima politike, dhe viktim politike ka me qenë ministri i punëve të brendshme, por bashkë me ta është mirë që kryeministri me shkarku ministrat kritik që kanë sjell zotin Gjurić në Kosovë. Kretë Kosova e din që janë dy autoritete qeverisë që me vetur zyrtare e kanë përcjell zotin Gjurić në vendkalimin kufitar në Kosovë dhe kanë sjellë Mitrovic. Ata nuk do duaj me qenë mund qeveri, dhe nëse politikisht kërkohet një viktim, unë nuk do doja me por shihet që Ministri i Punëve të Brendshme do duaj me shku, përkundër që Ministri i Punëve të Jashtme është vendimarrësi
formal. Po ajo është kryetar partije, nuk besoj që mundet me qenë pjesë e sajna. Unë shoh që zoti Aredina domosdoshmërisht ka me shkarku spaku 2-3 ministra si pasojë e ngjarjes djeshme. Nëse don, përveç zotit Ceve, kush mund të ishin nëse don, sepse këto 3 javë janë qeveria serbe do të rinë jashtë, lista srpske do të rinë jashtë, mas 3 javë nëse qeveria bën veprime ose Kosova bën veprime, lista serbe mund të kthehet në proces normalizimit, por nuk ka shantazh, ultimatum i rrejshëm. Në farë strategji e dalse për kësaj situate, por unë që shoh definitivisht ma mirë na me morë veprime, qeveria jonë, se sa me leju ultimatume dhe dokumentet sërbisë. Një sekundë, e shini si pashmangshme, e shini si punë të kryer, e shkarkimin e ministrit punët brendshme? Më mund të dëgju mua e sonde Abdorej që nuk ka nevojë me prit 3 javë ose 4 javë. Ajo është punë e shkume, por bashkë me to do të më shku 2 ministra sërbë. Cilë janë ata? Definitivisht, 2 ministra sërbë që kanë ndihmuar zotin Gjurić me në Kosovë në mënyrë ilegale. Cilë janë ata? Ezden shefi policisë Kosovës, i cili është i pafajshëm, është në mënyrë pa drejt i nënvizuar, i atakuar, ajo është në uniform, ajo është në komandë, ajo zbaton urdhra, ajo nuk vetë. Do të vlerësohet situata dhe gjitha ta, do më thonë, tash për e zgjerojmë kontekstin, e thamë në fillim, gjdo veprim i cili ka qenë përtej normës, dhe gjdo vones e informimit dhe marrjes së vendimit prej Ministrisë Jashtme, të Brendshme, Presidencës dhe në këtë qark, në qofë se duhet të vlerësohet në komplet dhe në qofë se ajo nuk është analizuar në totalin e saj, gjithë njerëz përgjegjës aty duhet me dhanë përgjegjësi dhe kjo është besoj që edhe kryeministri do ta ketë parasysh. Pra, edhe ju besoj që ministri i punët brendshme duhet ose t'ja drejtë se shkarkohet. Nëse konstatohet që procesi prej njoftimit, në gjithë procesi nuk ka përcjell linjen institucionale dhe me kotin formuar gjitha hallkat e shtetit, atër natyrisht se secili duhet t'ia përgjegjësi. Ai dje e tha për RTK se gjithçka ka qenë ligjore dhe s'ka pasur raporti politik është shumë i qartë. Në nivelin politik që po flasim tash. Ne si opozita më madhe, nëse bëjmë kërkesa ultimative në këtë rrafsh, atëherë kryeministri ose presidenti do të më dhënë dorëheqje. Ne po nënshtrohemi politikisht agjendës Kosovë duke e largu sepse nuk ka qenë kjo pjesë e problemit në brendshëm. Ka pjesë e problemit jashtëm. Atëherë, në rrafshin e ditë politik, ministri përgjegjës, ministrat përgjegjës në qeveri, zoti Aredina nuk ka nevojë me menu 2 herë. Nuk ka nevojë me na mojt pengall 3 javë, 4 javë, ose 5 javë. Duhet me bë veprime politike të menjëhershëm, duke i ftuar njerëz edhe me adresu përgjegjësinë që e kanë, dhe me thonë faleminderit deri sot. A sa pesha fajt nuk ka më me rëndësinë politikë. Përgjithësia është subordinohet detyrave sektoriale. Edhe të ka në sektor përgjithësia e banë përgjithësinë, do të më shku edhe Sërb, Ministria Sërb. S'paku 2 ministra. Po si çkarkuan ata kur janë larguar nga institucionet? Ata çkarkum, nuk e larguam, ata janë të mblumë për qeverisë. Kryeministri ka drejt ligjore. S'keni ende konfirmim zyrtar që janë ata thotë na tërhiqemi, ata kabineti është i emënuar, kabineti është në ligjore në detyrë. Kështu që veprimi do të më bëjë me racionalitet, me koordinim, bashkëkoordinim, po ministri i punëve të brendshme ose ministri i jashtëm. I nënshtrohen, i subordinohen vendimeve politike. Seriozisht, shkarkimi ministrit punëve të jashtme mund të rrezikonte edhe Ministri i jashtëm ka vendosur përputhje me realitetin Kosovë duke vlerësuar që nuk bën me leju me hy zotin Gjurić Kosovë edhe në këtë farrafshi ai mundet më u dallu nga përgjegjësia, por ministri i punëve të brendshme ka përgjegjësi institucionale dhe duhet me reflektu politikisht në që me lehtësu ambientin politik. Zoti Berisha, që ta përfundoj me këtë çështje, a mund të kemi kriza tash sepse po kërkohen dorëheqje, do të duhej shkarkime, si do të veprohet tash? Fjala për dorëheqje nuk është, siç e përmend edhe zoti Aziri, nuk është kërkesë politike për me ataku qeverinë. Është kërkesë për lëshimet eventuale që janë bërë. Dhe ke apo s'ke kjo situatë, çdo ministër i cili në një
akt se qeveria dhe ministri nuk është për rastet leta, por për rastet rana mu përgjigj. Dhe në qoftë se në hallkat e informimit, kryeministri e din mas miri, sepse ajo është i pari i qeverisë, a ka shku çdo gjë sipas procedurave dhe me kohë, atër ajo duhet të ndodhë, pavarësisht, kërkesave politike, ndërsa në kuptimin e stabilitetit, ne do të duhej, nuk mujmë që për hir qeverisë të lejojmë lëshime në asnjë situatë, por në rastin konkret, kjo është shenjë e përmirësimit të veprimeve në mënyrë që mos vim në situata të tilla. Zoti Berisha dhe zoti Azili, faleminderit shumë që ishit sot në IMAZH. Faleminderit. Gjithçka për Republikë. Po, gjithçka për Republikë. Dhe fare në fund, siç e premtova, sondazhi i publikuar pak minuta para se të niste ky emision kishte pyetjen e emisionit: pas zhvillimet e fundit, a duhet të jetë pjesë e qeverisë LDK-ja? 62% e tyre kanë thënë po, 38% e tyre kanë thënë jo. Kjo është. Jo, s'ka lidhje. Është pak më spaku ata do të mund të votonin këtë rast. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë, kërkojmë falje kolegës Aida Gashi, i morëm pak minuta kohë, ajo do të jetë në pjesën e dytë me temën obezitetit tek fëmijët. Qëndrojmë me ne.